6 muaj para zjedhjeve të 25 prillit, pas 7 viteve me mashtrime, taksat larta, abuzije me fondet publike, tashmë shtohet edhe gurimi i fundit në murin e lartë të dështimeve të diramës. Projekt i vidit 2021 i publikuar të ditë më parë mund të përmblidhet me pak fjalë, klientelizëm, luks, braktisje, dështim dhe pafsi, po cilat janë 5 problematikat kërësore të videntura në projekt bugjetin e fundit të kësaj qeveria. Së pari, qeveria do të klaboroj të gjithë vlerën e shtuar të ekonomisë me antë të huamarjes, me antë të borgjit publik. Vetë qeveria parashikon që produkti brëndshëm bruto për vitin e ardshëm do të rritet me 830 milion euro. Dhe ndërkohë, po vetë qeveria planifikon dificitin e vitit 2021 në plot 890 milion euro pra të ndërruar i shtetare gjithë ekonomike praktikisht do të konsumot nga tafma e qeveritare për shpenzime jo produktive. Së dyti, ligjerot urdri kap qatë kapësh, për të kryer sa më shumë tendera, për të kapur qdoj shindark që kam betur në arkën e shtetit, për të prerë shiritat elektoral, qeveria për herë të parë historiku në historikun 30 vjeqarë, autorizon kryerjen që këtë vitë, të procedurave të prokurimeve publike të parashikuara për vitin e ardhshëm ende pa u çelur buxheti në janarën e vitit 2021. Fondet ende nuk janë çelur, por institucionet le të prokurojnë me urgjenc, urdhëron kryeministri Rama. Së treti. Ky nuk është buxheti që mbështet biznesin, asgjë për ta. Përkundrazi, rriten me 25 milionë euro detyrimet e biznesit për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Së katërti. Ky nuk është bugjeti pensionistëve, pasi për ta nuk parashikot rritje reale pensioneve. 650.000 pensionistë të Shqipëris nuk do të marin asgjështes vitin e ardhëshëm dhe jo më bonusin e festave të fundvitit.